jeni me lajmet qendrore në Tribuna Channel. Me ju sonte Lirek Sylmeta. Mirëmbrëma shikues të ndëruar, jemi bashkë me edicionin e lajmeve qendrore në Tribuna Channel. Fillimisht ju njohim me titujt kryesor të këtij edicioni. Presidenti Thaçi fton liderët partijak për të diskutuar rreth reformës zgjedhore. Me 4 dhjetor mbahen zgjedhjet në Drenas, nesër vendoset për kohëzgjatjen e fushatës. Gjykatësi i Supremes e quan antikushtetues ligjin për Trepçën, reagojnë institucionet. Zëvendës kryeministri Kelmendi synon që pronat e AKP-s të shfrytëzohen si zona ekonomike. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka ftuar liderët e partive politike në vend, ku temë diskutimi do të jetë reforma zgjedhore në Republikën e Kosovës. Kësaj ftese nuk do t'i përgjigjen AKNISMA. Edhe vetëvendosje ka refuzuar ftesën duke thënë se nuk është koha për reformë, por për zgjedhje. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi përmes një ftese ka ftuar në një takim liderët e partive në vend për të diskutuar për reformën zgjedhore në Republikën e Kosovës. Takimi është thirrur që të mbahet nesër e premtë me fillim nga ora 10. Shefi i grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Pal Lekaj, i ka thënë televizionit se kanë marrë një ftesë të tillë, por se nuk do të marrin pjesë. Po, ftesë kemi marrë, mirë po, nuk do të marrim pjesë. Nesër do të mbajmë një konferencë për medje ku edhe do të sqarojmë në detaje mos pjesëmarrjen tonë. Vendi është në krizë institucionale dhe nuk është koha të diskutojmë për reformë zgjedhore, ka thënë Lekaj. Nga Nisma për Kosovën janë deklaruar se nesër do të mbajnë konferencë të përbashkët me partnerin e koalicionit dhe do të japin qëndrimin e tyre. Në lidhje me këtë, nesër do e kemi një konferencë të përbashkët me AK-n, pra shefat e grupeve, dhe aty do e japim qëndrimin tonë në lidhje me këtë ftesë, ka pohuar shefja e grupit parlamentar të Nismës për Kosovën, Valdete Bajrami. Në vetëvendosje vlerësojnë se nuk është koha për reformë zgjedhore, por për zgjedhje. Zgjedhjet e reja, po të mbahen të ndershme, do të prodhonin legitimitet për institucionet dhe mbi të gjitha do të sillin mundësinë për ndryshim që as shumë i duhet Kosovës. Pra e refuzoi këtë ftesë për reformë zgjedhore. Zgjedhjet janë zgjidhja e vetme në të mirë të vendit, thuhet në përgjigje ndaj kësaj ftese të liderit të vetëvendosjes Visar Ymiri. Sipas partive në pushtet, nuk mund të shkohet në zgjedhje pa u ndryshuar ligji për zgjedhjet në mënyrë që sipas tyre të shmangen akuzat për vjedhje votash. Opozita vazhdon të kërkoj zgjedhje të parakoshme. Si pas tyre, ndryshimi reformës zgjedhore do t'i kontribuante në interes të demokracisë, por se ky koalicion nuk është në gjendje të ndërroj ligjin zgjedhor, kurse nga opozita thonë se së pari duhet të ndryshohet ligji e pastaj të shkohet në zgjedhje. Ligji për reformën zgjedhore i miratuar në vitin 2011 nuk ka pësuar ndonjë ndryshim. Mirë po, pavarësisht kësaj, kërkohet që ky ligj të ndëroj në mënyrë që të mos ndodhin manipulime gjatë zgjedhjeve. Për opozitën, shkuarja në zgjedhje pa ndryshim të ligjit do të përcillej përsëri me akuza për vjedhje të votave, derisa për opozitën, zgjedhjet e parakoshme janë më të rëndësishme se sa ndryshimi i ligjit. Deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës, Shukri Buja, thotë se rruga më e mirë që të shkohet në zgjedhje dhe të mos ketë probleme është ndryshimi i ligjit. Edhe opozitës ja kam tërheqë vërejtën që mos kërkohen zgjedhje të jashtëzakonshme pa hyrë në amandamentimin e ligjit zgjedhjeve, sepse ligji i zgjedhjeve është fol shumë, është punu shumë, por nuk është ndryshu dhe me hyrë me të njëjtin ligj në zgjedhje do të ketë prapë akuza për vjedhje të votave, për manipulim të votave, po duhet të amandamentojnë ligjin apo të krijojmë infrastrukturën ligjore për zgjedhje të rregullta dhe pastaj shkojmë në zgjedhje. Kurse nën kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ahmeti Sufi, deklaron se mbajtja e zgjedhjeve do ta shpëtonte vendin, siç thot ai, nga një situatë jo e mirë në të cilën gjendemi. Do të ishte mirë që të ndrohej ligji mbi zgjedhjet, për shkak se ka nevojë për një freskim të ligjit në mënyrë që të ketë demokraci sa më të madhe në Kosovë, por kjo është çështje e pajtimit të partive politike në parlamentin e Kosovës. E deputeti Nismës për Kosovën Zafir Berisha thot se çështje në reformës zgjedhore e ka ngritur që nga viti i kaluar, por se askush nuk i ka dëgjuar. Tashmë kjo garnitur politike nuk është në gjendje me bërë reformë, me fillë që a i duhet vendi, pra ndaj
mendojmë se shkurja në zgjedhje është zgjidhja më e mirë e mundshme për momentin të cilën gjendet vendi. Ndryshe është shumë normale se me paraprisë zgjedhjeve një reformë mirëfillt do të ishte interes edhe për demokracinë edhe për qytetarët, por kjo nuk mund më bë me LDK-n dhe PDK-n. Tribuna Channel gjatë ditës ka kërkuar përgjigje edhe në lidhjen demokratike të Kosovës dhe në vetëvendosje, por që të dyja subjektet nuk kanë qenë të gatshme të përgjigjen. Komuna Drenasi do të hyjë në zgjedhje me 4 dhjetor. Këtë ka bërë të ditur presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, i cili sot ka shpallur zgjedhjet e jashtëzakonshme për kryetar në këtë komunë, pas dorëheqjes së ish-kryetarit në Gjat Demaku. Partitë politike ka nisur fushatën e tyre elektorale për kandidatë të cilët i kanë propozuar në këtë pozitë. Presidenti Kosovës Hashim Thaçi ka shpallur zgjedhjet e jashtëzakonshme për kryetar të komunës së Drenasit me datën 4 dhjetor. Këto zgjedhje do të mbahen pas konfirmimit të dënimit nga gjykata apelin ndaj tanimë ish-kryetarit në Gjat Demaku. Thaçi ka udhëzuar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që të ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme për organizimin dhe mbajtjen e zgjedhjeve sipas ligjeve në fuqi. Tashmë kur edhe është dhënë data e zgjedhjeve, në këtë zonë ka nisur një fushatë e madhe nga të gjitha partitë politike. Partia Demokratike e Kosovës ndonë se ende nuk ka zyrtarizuar kandidaturën në saj për kryetar të Drenasit, Nema Bazaj në mënyrë të pavarur ka nominuar vetëm për kryetar, dërsa po flitet edhe për disa emrat e tjerë si Ramiz Ladrovse e Sala Berisha si kandidat të mundshëm për të marrë timonin e komunës. Në anën tjetër, Nisma për Kosovën ka kandiduar Isa Gjemajlaj, profesori cili kishte marrë pjesë në ushtrinë çlirimtare të Kosovës. E Lidhja Demokratike e Kosovës ka propozuar Bedrinika, pronari një biznesin e Drenas. Njëjtë sikur se LDK dhe Alianca Begjet Pacollit ka zgjedhur që në gardë për kryetar të Drenasit të vendos një biznesmen nga Llapushniku Elmi Thaçi që vjen nga kompania transportit Vëllëzri Thaçi. Partia Fjala ka kandiduar për kryetar të komunës së Drenasit Vebi Berishën, i cili është edhe kryetari i kësaj partie, kurse Lëvizja Vetëvendosje ende nuk ka caktuar kandidaturën e saj për të parin e Drenasit. Nuk janë vetëm këta kandidatë partive politike që do të garojnë për kryetar komune. Interesim ka zgjuar edhe ish asambleisti PDK-s Gjavi Drenori, i cili në zgjedhjet e kaluara kishte marrë mjaft vota. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nesër do të marrë vendim për kozgjatjen e fushatës elektorale në komunën e Drenasit. Në një përgjigje për televizionin, Valmir Elezi, zëdhënës i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ka thënë se në një mbledhje që do të mbahet në KQZ të premtën, do të vendoset për shkurtimin e të gjitha afateve zgjedhore, pasi këto janë zgjedhje të jashtëzakonshme. Aty si pas ti, do të miratohet edhe plani operacional ku do të parashihen afatet kohore për organizimin e zgjedhjeve. I vetmi institucion kompetent për interpretimin e përshtatshmërisë së një ligji apo akti nën ligjor është gjykata kushtetuese dhe asnjë pretendim nga ana askujt nuk mund të kontestojë atë. Këto deklarata të përfaqësuesve institucional në ekzekutiv dhe legjislativ kanë pasuar një komunikat të lëshuar nga dhoma posaçme gjykatës supreme, ku thuhet se një gjyqtar i supremes nga Euleksi konstaton se ligji për Trepçën është antikushtetues. Ligji për Trepçën siguron se asnjë pretendim nuk do të mund të ndalë procesin e konsolidimit të këtij giganti metalurgjik. Në ligjin nënkuptohet se nëse ato njësi që kanë hyrë në Trepçë dhe kanë borxhe të lidhura me asetet, ato do të trajtohen sipas ligjit. Formulimi i neneve lidhur me kreditorët në ligjin për Trepçën është bërë me kujdes dhe në bashkëpunim me AKP-n. Nëse në këtë kuptim del ndonjë paqartësi lidhur me dispozita që i rregullojnë obligimet të cilat lidhen me asetet të caktuara, kjo mund të përmirësohet pas një shqyrtimi detaj me AKP-n. Por kjo asesi nuk e bën ligjin antikushtetues, siç pretendojnë disa. Kështu ka deklaruar Muhammed Mustafa, kryetari i Komisionit për Zhvillim Ekonomik në Kuvendin e Kosovës. Ligji për Trepçën natyrisht është i pakthyeshëm, ligji për Trepçën do ta provon jeta reale, nëse diçka del se duhet të precizohet, ai ligj mund të precizohet, plotësohet, ndryshohet sipas
si mas procedurave që plëcuat dhe ndryshuat dhe gjitha ligjet, por nuk vijet në pytje, këj legjë nuk vijet pytje, procesi i konsolidimit e Trepqes dhe nuk mund të pretendohet se këj legjë është antikushtetus. Këto deklarata kanë pasuar një komunikat të lëshuar nga dhoma e posaçme Gjykatës Supreme, ku thuhet se një gjyqtari Supremës nga Uleksi konstaton se ligji për Trepqen është antikushtetues. Sipas këtij njoftimi thuhet se deri te ky konstatim ai ka ardhur duke u mbështetur në arsyet të cilat bazohen në të drejtat themelore që garantojnë pronën. Së pari ligji ka efektin e një shpronësimi pa kompenzim në dëm të paditësit, i cili është kreditori Trepqes, ka arsyetuar ai konstatimin e dhënë. Së dyti sipas tij pas shpalljes ligji për Trepqen ka hyrë në fuqi dhe se ai nxjerr asetet e vlefshme nga ndërmarrja shoqërore Trepqa dhe i bart ato pa kurfar kompenzimi te një shoqëri e sapo krijuar aksionare, nga të cilat 80% e aksioneve janë në pronësi të shtetit dhe 20% në pronësi private. E Besnik Berisha, këshilltari i kryeministrit të Kosovës Isa Mustafa, ka thënë për televizionin se i vetmi institucion kompetent për interpretimin e përshtatshmërisë së një ligji apo akti nënligjor është gjykata kushtetuese. Siç pretendon ai për papajtueshmëri kushtetuese të ligjit për Trepqen, mes tjera është rënditë edhe nenën 46 e nenën tjera, të cilat tashmë janë drejtuar nga gjykata kushtetuese dhe kanë marrë një konstatim se ky ligj është në pritni me kushtetutën i njëjti, si për nga përmbajtja ashtu edhe nga procedura është kushtetues. Pra, çdo pretendim i tillë nga kushdo qoftë, gjykatës dhe kushdo tjetër, palë, parti politike e tjera, është vetëm një mendim personal. Ligjin mund ta kthejnë vetëm 80 deputet Republikës Kosovës. Ligji për Trepqen është kontestuar edhe nga lista serbe, por gjykata kushtetuese e kishte vlerësuar këtë ligj si kushtetues. Zëvendës kryeministri i qeverisë së Kosovës Ramiz Kelmendi, i cili ka marrë detyrën zyrtare ditë më parë, sot ka vizituar komunën e Podujevës. Me këtë rast, Kelmendi thot se po synojnë që hapësirat të cilat i menaxhon Agjencia Kosovare e Privatizimit të jenë në shfrytëzim të ndërtimit të zonave ekonomike të komunës së Podujevës, në mënyrë që ato zona të jenë një mbështetje për zhvillim ekonomik. Qeveria Kosovës po synon që hapësirat të cilat i menaxhon Agjencia Kosovare e Privatizimit të jenë në shfrytëzim të ndërtimit të zonave ekonomike të komunës së Podujevës, në mënyrë që ato zona të jenë një mbështetje për zhvillim ekonomik. Zëvendës kryeministri Ramiz Kelmendi thotë se qeveria Kosovës ka krijuar një fond për garantimin e kredive për ekonomi të vogla dhe për këtë ka informuar kryetarin e Podujevës që afarestët që dëshirojnë të kenë qasje në këtë fond të konkurojnë në bankat e Kosovës dhe projektet e tyre që i plotësojnë kushtet të marrin mbështetje me anë të këtij fondi. Por ne do të shohim në bashkëpunim me komunën që një pjesë e investitorëve strategjik të mbrëmshëm të gjejnë zgjidhje në komunë, të bashkë punojmë me Agjencinë Kosovare të Privatizimit, që hapësirat që i menaxhon ajo, të jepen në shfrytëzim për ndërtimin e zonave ekonomike të komunës, në mënyrë që ajo zonë të jetë një pikë mbështetje për zhvillim ekonomik. Kelmendi po ashtu është informuar edhe për planin zhvillimor strategjik të komunës së Podujevës, i cili sipas tij duhet të merret parasysh nga ana e qeverisë. Shpreha interesim që Qeveria Republikës Kosovës duhet bëjë për planet hapsinore të komunës në mënyrë që investitorët e mbrëmshëm, sidomos investitorët e vegjël, të kenë hapësira në kuadrin të komunës për zhvillimin e vërtetarive të tyre, dhe me qenë se kemi edhe ofër planin për pakon fiskale 2, të shohim çka na mund të bëjë për pakon fiskale 2 që të stimulojmë zhvillimin e bizneseve të vogla në komunën e Podujevës dhe komunat tjera. Ndërsa kryetari i komunës së Podujevës Agim Veliu theksoi se një nga vështirësitë me të cilat ballafaqohet komuna është mungesa e hapësirave të nevojshme për zhvillimin e bizneseve. Është informuar edhe për disa vështirësi që i kanë komunat për sa i takon hapjeve të bizneseve për shkak të mungesave të hapësirave të nevojshme që ju sigurisht e dini se si përfaqet më të vëllë të komunave janë në autoritetin e Agjencionit Kosovar të Privatizimit dhe të Agjencis të Pyjeve të Kosovës. Kryetari i Podujevës tha ndër të tjera se zëvendës kryeministrin e ka njoftuar për rrjedhat aktuale në komunën e Podujevës për sa i takon zhvillimeve dhe orientimeve kryesore të kësaj treve. Vizioni dhe përkushtimi pas emrimit në postin e zëvendës kryeministrit
është fuqizimi ekonomisë dhe hapja vendeve të reja të punës. Kështu është shprehur në emisionin Fakt Plus Ramiz Kelmendi. Ai ka thënë se do të merret vetëm me çështje ekonomike dhe do të jetë koordinuesi ministrive që kanë të bëjnë me zhvillimin ekonomik. Në këtë intervistë ai ka folur për kalimin e tij në LDK dhe për proceset të tjera. Respektoj zotin Radina. Antari më i ri i qeverisë Mustafa Ramiz Kelmendi ka folur për vizionin dhe objektivat e tij pas emërimit në postin e zëvendës kryeministrit. Kelmendi në emisionin Fakt Plus me Leutrim Berishën ka thënë se roli i tij në kuadër të qeverisë do të jetë koordinimi me një pjesë të caktuar të ministrave që kanë të bëjnë me zgjidhjen e çështjeve dhe kërkesat e shumta që ka ekonomia e Kosovës. Ministrat kanë vizionin e vet, ndoshta unë do jam vetëm plotësues për disa çështje që i kanë munguar këtu në ministrave dhe për ka njohuritë e mia dhe kontaktet e mia që të shumta që i kam pas me bizneset e Republikës Kosovës. Pra, ministrat janë të bëni punë të duhur, unë vetëm të i plotësoj për disa kërkesa shumë të vogla që e bëjnë më efikas punën e ministrive së dhe qeverisë. Kelmendi ka thënë se kanë pritur jashtëzakonisht mirë në qeveri, duke shtuar se ka krijuar raport miqësor dhe do të jetë unifikues për të gjitha çështjet qeveritare dhe do të avancoj koalicionin qeverisës. Në këtë intervistë, ai ka folur edhe për ndryrimin e shpesh të partive politike. Sipas tij, është e drejtë kushtetuese dhe gjithkush ka të drejtë lëviz. I pyetur se pse zgjodhi LDK-n para AK-s, Kelmendi ka thënë se të qenit në opozitë AK-s ka ndikuar që ai të mos kthehej në këtë subjekt. Kam respektoj zotin Radina, normalisht që ne kemi pas takime, por vizioni im është më ardhur deri te një zhvillim pak më i shpejt dhe momentalisht nuk isha mundësi që të pres zgjedhjet të ardhshme që do të ndodhin në 2018, isha interesuar që këtë kapacitet dhe njohuri që kam të fus në veprim sa më shpejt dhe sa më mirë. Kelmendi thot se nuk do të dëshironte që kalimi i tij në LDK të ndikojë në prishjen e koalicionit qeveritar. Duke folur për zgjedhjet e parakoshme, Kelmendi ka thënë se kjo është në dorën e liderëve të koalicionit. Megjithatë, ai thot se zgjedhjet do ta prolongonin zhvillimin ekonomik të vendit. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa mori pjesë në forumin e tregtisë dhe investimeve Mbretërie Bashkuar SBA Kosovë, e cila u zhvillua në Londër, ai foli për programin e qeverisë që synon ngritjen ekonomike të vendit. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa ka nisur fjalimin e tij në forumin e tregtisë në Londër, duke shprehur falënderimin e tij për ndihmën e vazhdueshme të SBA-s dhe Britanisë për Kosovën. Ai ka thënë se procesi shtetëndërtues i Kosovës nuk do të ishte i mundur pa ndihmën e vendeve perëndimore. Ky proces ka qenë jo i lehtë, por me ndihmën tuaj shumë të vlefshme kemi arritur të ndërtojmë institucione të qëndrueshme demokratike dhe bazë të mirë të ekonomisë së tregut. Kryeministri ka theksuar se me programin qeverisës prioritet themelor i është dhënë rritjes ekonomike dhe punësimit, duke potencuar në nënshkrimin e MSA-s si një arritje kulminore për vendin. Më tutje, Kryeministri Mustafa ka prezantuar disa aspekte që kanë të bëjnë me infrastrukturën, energjinë dhe tregun financiar. Po punojmë të zgjidhim problemin e energjisë elektrike si resurs të rëndësishëm për zhvillim. Jemi në përfundim të marrëveshjes për ndërtimin e një termocentrale të ri me investitor privat nga SBA-ja, por edhe në vlerësimin e rikonstruktimit të termocentralit ekzistues. Mustafa u ka bërë thirrje të gjithë investitorëve që të vizitojnë Kosovën dhe të shohin mundësitë për investim. Jemi të përkushtuar që të thjeshtojmë të gjitha procedurat, të lehtësojmë taksat kurse tregu nëse merret se tërësia e vendeve të Ballkanit Perëndimor konsideroj se do të jetë mjaft atraktiv. Në pjesën hyrëse të pranishmeve me nganjë fjalë rasti i është drejtuar edhe ish drejtuesi i grupit të miqësisë me Kosovën në Parlamentin Britanik John Grogan, ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar në Kosovë Ruair O'Connell dhe ambasadori i SBA-ve Greg Delavi. Ministria e Drejtësisë dhe Zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë kanë promovuar përmbylljen e projektit të binjakzimit, qëllimi i të cilit është fuqizimi i shërbimit sprovues dhe shërbimit korrektues të Kosovës. Ministria e Drejtësisë dhe Zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë finalizuan projektin që do të ndihmojë në fuqizimin e shërbimit korrektues dhe sprovues, por edhe duke përmirësuar kapacitetin e Ministrisë së Drejtësisë dhe përmirësimin e funksionimit të sistemit të drejtësisë.
Dhurata Hoxha, ministre drejtësisë, tha se ky projekt ndikon drejt për drejt në sundimin e ligjit si komponent qendror eurointegrues të Republikës së Kosovës. Ajo po ashtu tha se projekti kontribon ngritjes së vendësimit për humanizimin e ekzekutimit të dënimeve alternative, e cila ndikon në reduktimin e krimit dhe rritjes së sigurisë në shoqëri. Projekti i kontribuan rritjes së vendimit për humanizimin e ekzekutimit të dënimeve alternative, e cila gjë ndikon edhe në reduktimin e krimit, zvoglimin e recidivizmit dhe rritjen e sigurisë në shoqëri. Liburn Çall, zëvendës udhëheqës i bashkëpunimit në zyrën e Bashkimit Evropian në Kosovë, ka thënë se është bërë një punë e madhe nga autoritetet e Kosovës dhe binjakëzuesve nga Franca e Gjermania. Peter Best nga Fondacioni Gjerman për Bashkëpunim Juridik Ndërkombëtar, njëherësh edhe drejtuesi i projektit për atë implementim në tërësitë të këtij projekti. Bajram Bujupi, drejtuesi i projektit ka Ministria e Drejtësisë, theksoi se qëllimi kryesor i projektit është të fuqizojë efektivitetin dhe efikasitetin të menaxhimit të shërbimit korrektues dhe sprovues, ngritjen e kapaciteteve, zbatimin e praktikave të mira nga Bashkimi Evropian në fushën korrektuese dhe sprovuese, po ashtu riintegrimin dhe risocializimin e njerëzve që bien ndesh me këtë ligj. Qëllimi kryesor i projektit është të fuqizojë efektivitetin dhe efikasitetin e menaxhimit të shërbimit korrektues dhe shërbimit sprovues në Kosovë. Projekti si qëllim kryesor kishte ngritjen e kapacitetit dhe zbatimin e praktikave më të mira të Bashkimit Evropian në fushën korrektuese dhe sprovuese. Projekti binjakëzimit është financuar nga Bashkimi Evropian, si dhe vlera këtij projekti ka kushtuar 1.7 milion euro. Policia Kosovës përmes një njoftimi ka bërë të ditur se nën kolonel Nehat Thaçi, pas lirimit nga paraburgimi në Serbi, do të vazhdoj punën dhe detyrat në kuadër të policisë së Kosovës, duke qeni përkushtuar dhe profesional në përmbushjen e të gjitha objektivave në të mirë të rendit ligjit dhe sigurisë publike. Policia ka shtuar se rasti arrestimit të tij nga ana autoriteteve serbe nuk do të ndikojë në motivimin, profesionalizmin dhe përkushtimin e tij për t'ju shërbyer të gjithë qytetarëve të vendit pa dallim, duke përfshirë edhe komunitetin serb. Autoritetet serbe kanë liruar nga burgu shtetasin kosovar Hilmi Kelmendi, i cili është arrestuar të premtën e kaluar në Beograd. Lajmin e ka konfirmuar Ministria e Jashtme. Kjo ministri ka bërë të ditur se ai tashmë është duke i përfunduar kontrollet rutinore dhe ai pritet të kthehet në Kosovë sonte gjatë orëve të mbrëmjes. Kelmendi është arrestuar të premten nga autoritetet e Serbisë nën pretendimin se ai ka kryer krime lufte në Kosovë. Ai ishte duke ardhur në përpushime në Kosovë nga Gjermania, ku jeton tashmë 12 vjet. Në shkollën Elena Gjika në kryeqytet u promovuan punimet të mundësuara nga organizata turke TIKA. Investimi kap shifrën prej rreth 100.000 euro. Kjo organizat i ka gjithsejt 57 zyra në botë dhe në 100 shtete, japin donacion duke respektuar kështu vlerat e secilit nga këto shtete. Organizata turke TIKA ka ndihmuar me rreth 100.000 euro renovimin e shkollës fillore Elena Gjika në kryeqytet. Për të parë nga afër këto investime, ishin të praneshëm drejtori i TIKAs, Necip Ozay Ozytok, dhe ambasadorja turke në Kosovë, Kivilcim Kiliç. Drejtori kësaj shkolle tha për Tribuna Channel se TIKA ka bërë renovimin dhe furnizimin me inventar për 10 klasa dhe një bibliotekë. Kanë filluar punimet në renovimin e një kati të tërë shkollës. Janë renovuar 10 mësojtore, 5 janë gjuhës shqipet, 5 janë komunitetit turk dhe një bibliotekë për komunitetin turk. Ai falenderoi organizatën dhe drejtorin e TIKAS për këtë dhuratë që ai e vlerësoi si shumë shpresdhënëse, që në të ardhmen të ketë edhe më shumë suksese nga ana e nxënësve. E falenderoi drejtorin e TIKAS, namë nxënësve, të arsimtarve dhe prindrëve, për këtë dhuratë që për ne është shumë shpresdhënëse që ne të ardhmen të kemi rezultate akoma më të mirë si shkolla Bevjetër në komunën e Prishtinës, si shkollë ku ka dy komunitete dhe ka një paralele të fëmijëve me nevoja të veçanta.
Dërsa drejtori i TIKA-s Necip Ozay Ozytok tha se kjo organizat i ka gjithsej 57 zyre në botë dhe 100 shtete japin donacion duke respektuar kështu vlerat e secilit nga këto shtete. Ne jemi një organizat në botë, në tërësi botës, i kemi 57 zyre dhe mbi 100 shtete japim donacion. Në bunarë tamam janë karşılıksızdır. Dhe këtu janë, do më thonë, vetëm dhurat. Ve her gittiğimiz ülkede değerlere saygı gösteririz. Ve në të gjitha shtete kemi kujdes dhe kemi respekt ndaj vlerave të ati shtetit. Kjo nuk është hera e parë që kjo shkollë merr dhurat nga kjo organizat, sepse edhe në vitin 2006 TIKA u kishte dhuruar një kabinet të informatikës me 30 kompjuter dhe me disa globe, harta dhe mjetet e tjera didaktike për mësim. Ambasada e Italisë ka mbajtur konferencën për trashëgiminë kulturore, me qëllim të paraqitjes së vlerave që ka kjo vijë kulturore për secilin shtet në rajon. Ambasadori i Italisë në Kosovë, Piero Cristoforo Sardi, duke folur për tërmetet që kanë goditur Italinë kohëve të fundit, ka marrë si shembull rëndësinë që ka trashëgimia kulturore, por ka shtuar se restaurimi dhe rimëkëmbja këtyre objekteve do të jetë problem i madh. Ruajtja e trashëgiminë kulturore është një nevojë për të gjitha shtetet, kështu u tha në konferencën për trashëgiminë kulturore. Në këtë konferencë, ambasadori i Italisë në Kosovë, Piero Cristoforo Sardi, tha se duke pasur parasysh tërmetin që ka goditur Italinë ditët e fundit dhe para muajit gusht, megjithse sipas tij fatmirësisht nuk ka pas viktima, tashmë atyre objekteve kulturore u duhet restaurimi. Do tjetë një problem i madh i rekonstruimit dhe restaurimit, jo vetëm shtëpive të fabrikave që mundësojnë ekonomisë rajoneve tona të zhvillohen, por edhe sa i përket gjithë trashëgimisë kulturore italiane në një rajon, në një zonë që është mjaft e pasur. Ndoshta i keni parë ju të gjithë fotot e katedrales Noko, është një kryevepër e artit të mesjetës dhe prej saj ka mbetur vetëm fasada si një skenar filmi, kurse në raste të tjera si katedralja de Noto dhe rajoni Campania, është munduar të rikonstruoj dhe shpresojmë se së shpejti prap do të rindërtohet. Le foto della cattedrale di Norcia. Kurse e zëvendës ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, Arben Papa, tha se trashëgimia kulturore në Kosovë është rëndësi së veçantë, pasi sipas tij, kjo trashëgimi në Kosovën tonë përfaqëson vlerat shpirtërore të shqiptarëve dhe të kombit shqiptar. Trashëgimia kulturore në Kosovë, kjo materiale i qofë shqiptarore, është nga vlerat nga cesare dhe të vendit të Kosovës edhe të kombit shqiptarë në përgjithësi. Kjo të shkemi kulturore rjedh në kohë që nga kohë të dashta dhe të themi kohë para e lire, pas i lire, nga periuda romane, nga mesjeta e vjen deri në ditët e sotme. Vlen për të theksuar se me gjithë se Kosova ka qënë subjekti pushtimeve, disa pushtimeve, okupacioneve, e ka ruajtur dhe ka kultivuar trashëgimi të rëndësishme kulturore, materiale dhe kulturore. Konferenca organizuar nga ambasada e Italisë në Kosovë dhe ajo e Shqipërisë në bashkëpunim edhe me institucione tjera kanë vazhduar punimet për këtë temë gjatë tërë ditës. Në vazhdim ju njohim me lajme të ndërkombëtare të përfshira në blok. Agjencia për Refugjat e Kombeve të Bashkuara tha se 240 njerëz përsohet se janë mbytur në vrigjet e Libisë. Zëdhënës e UNICEF-it në Itali, Carlota Sami, tha se 31 të mbytuarit nga dy anijet, të cilat kanë arritur në ishullin italian Lampedusa të ejtin, kanë njoftuar përfundosjen e anijeve të tyre. Sami tha se të mbytuarit kanë raportuar për 240 veta të zhdukur. Shumica njerëzve në bord duket se kanë qenë nga rajoni Afrikës në Saharian. Mbi 4200 migrant kanë vdekur këtë vit duke kaluar rrugën e rrezikshme në përdetin Mezdhe. Dy trena janë përplasur në shtetin Karçi të Pakistanit, duke lënë të vdekur 17 veta dhe të plagosur 15 të tjerë. Pamje televizive kanë treguar vagonat të shkatëruar dhe ekipe të shpëtimit duke nxjerr viktima. Autoritetet spitalore kanë thënë se në mesin e viktimave ka dhe gra e fëmijë. Pakistani ka një infrastrukturë më të keqe korridore në botë. Në muajin shtator, 4 veta kanë vdekur dhe 93 janë plagosur si pasojë përplasjes së një treni të pasagjerëve me një tren mallrash në shtetin Multan të provincës Punjab.
NATO tha se dy ushtarë amerikanë janë vrarë dhe dy të tjerë janë plagosur gjatë një operacioni në veri të Afganistanit. Ushtarët janë sulmuar me 3 nëntor gjatë një misioni trajnues dhe këshillues me partneret tanë Afganistan për të spastruar një pozicion të talibanëve dhe për të penguar operacionet e grupit në qarkun Kunduz, duhet e njoftimin e NATO-s. Pavarësisht ngjarjes së sot me tragjike, mbetemi të palëkundur në përkushtimet tona për të ndihmuar partneritetet afgan në mbrojtjen e vendit të tyre, tha John Nicholson, komandant i lartë i SHBA-s dhe NATO-s në Afganistan. Operacionet luftarake të SHBA-s në Afganistan kanë përfunduar në mas të madhe në vitin 2014, por forcat speciale angazhohen në luftime në ndihmë të forcave lokale. Pakistani akuzoi 8 diplomat indian për spionazh dhe terrorizëm. Ministria e Jashtme pakistaneze tha se ata kanë punuar për inteligjencën e Indisë. Emrat dhe fotografitë e tyre janë publikuar në shtyp. Nuk është ende qartë nëse diplomatët do të dëbohen nga Islamabadi apo do të tërhiqen nga New Delhi. Javën e kaluar, dy vende kanë dëbuar nga një diplomat të ambasadës së njëri tjetrit nën akuzat për spionazh. Islamabadi po ashtu ka thënë se ka tërhequr 6 diplomat nga misioni i tij në Indi, pasi mediat indiane kanë raportuar se ata kanë qenë të përfshirë në spionazh. Këto zhvillime vijnë në kohën e tensioneve të larta midis dy vendeve për shkak të rajonit të diskutueshëm të Kashmirit. Shikues të nderuar, kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më shumë informacione, vizitojeni webfaqen gazetatribuna.com. Pas pak nga ora 20 në studion e Arenës për më të rejat nga sporti, ju mirëpret kolegu Dukagjin Rudari. Bashkë mirëpafshim.